Mirëmëngjes dot ecim më tepër ndjekim një zhvillim nga punimet për rehabilitimin e bllokut të banimit në rrugën Mërsim Jakupi që pritet të sjellin edhe ndryshime infrastrukturore. Dashur, si të kam, si që të i bezdisim i qipë, po marrëm shpejt. Marrëm shpejt. Lapidar, s'kemi nevoj, po vetëm të bëhet puna. Falem njerit, me kratë leta, rosh. Dari, si të kam. Dashur, si e, a je mirë? A je lo? A regulloj që këmishë, se? Nuk është bugur. Rosh. Po bërë dhe në tokën, në përshë. Me gjithë kanalizime në ura dhe gjithë, në gjithë kanalizime. Dhe hapet që hapet bëhet e kanalizim si nuk kemi për të pasi mund të dytë. Për kanalizime të urapet. Shohë, si ka që thërë. A e mirë, të është në duhet. Ty da ka njërë metrë ndo. Si e, si ke shenë. Zohem. A e lo dhe e mërzit. Jemi shumë të knashur me të që po vëni. Tu e kemi mbaruar në tokën, por e do të lidhim ma të. Problematik në pasi në gjithë banorës është kjo zona të dej. Dhe nuk e pare që kom projekti, ti përpëshim në të bëjë. Shumë. Ta një sa po kemi njësër atë fazën e përpëshimimeve, kemi rrës të gjesh kë dokunem të gjishtat të dretën tokës, me kanalizime dhe në vajtë garda. Këta shku kemi dhe ndryshim, kemi apër rrës në 150 shtyra ndryshimi, pra rruga dojtë gjitha e ndryshuar. E pasaj të bëjmë riveshën me asfalt si pas të standarde, rrës të ku 6500 metrë katrojë. Shumë një gjash. Nuk kemi shumë prishe, dhe më tam për prishe sistemin në avdhijash, nuk kemi shumë. Këta që besoj që do të arrim në shumë shpejt në kohë. Për gjithë qytetarët që do të kuptojnë kontekstin ku jemi, këtu jemi në fund Tiranës. Pra ne këtu kufizohemi me kamzën nga një ran, me Kasharin, Vorash, mbrapa kurrizitim, kështu që le të themi është trekëndshi fundor i Tiranës. Dhe premtimi që kemi bërë është pavarësisht nëse jemi në blok ose nëse jemi në periferi, do punojmë me një ditë standard. E gjithë zona këtu, gjithë zona Treshi, zona Kodërkampës, kanë qenë zona që janë zhvilluar ndër vitet, sidomos vitet 90. Kryesisht me automjetet rrethanore dhe sakrificat e familjeve që kanë kushtuar gjithë lekët e emigracionit dhe gjithë mundësitë që kanë pas nga zona periferike të vendit për transferuar në Tiranë. Çështja është që për një pjesë madhe të kohës vetëm adresa ishte në Tiranë, se këtu ishte tamam si Kandahar, për sa kohë që me gropa septike, me ujë, me bote, me ndriçim, me elektrik, kjo s'mund të quhet Tiranë. Kështu që më në fund po themi që dhe copa e fundit e Pazëlit, pa dhe copa e fundit e qytetit, po trajtohet si kryeqytet. Kështu që më vjen mirë që ne në këtë lagje do bëjmë të gjithë sistemimet e kanalizime, pra jo më gropa septike dhe jo më derdhje direkt në lumë, po në përmjet rjetit kanalizimeve të qytetit. Dhe çështja e ndriçimit mund të duket si një gjë, si detaj vogël urban, po 165 ndriçues janë 165 mundësi për një grua që kthehet vonë natën, për dikë që punon në turn i tretë, për një fëmijë që vjen nga shkolla. Dhe kur mendoj që në Tiranë është pastërtia, ndriçimi dhe fakti që ka njerëz në rrugë që janë elementi kryesor i sigurisë, me gjithë respektin për policinë dhe për gjithë forcat e rendit, po edhe nga takimi i fundit i Interpolit u tha që qyteti që bën mirë ndriçimin natën, qyteti që bën mirë infrastrukturën, qyteti që ka jetë gjatë gjithë kohës, është qyteti i sigurt. Ty të rrofshin kamerat, po pati gjyshe si ajo nona që kaloi çfarë, edhe gjyshe që janë tërkohë në xhiro, edhe fëmijë që janë duke luajt, edhe rini që është duke lvizë, edhe njerëz që shkojnë e vinë nga puna në tre turne të ndryshme, kur qyteti ka jetë, ka siguri, se secili shef njëri tjetrin dhe kujdeset për njëri tjetrin. Edhe një detaj tjetër, duke qenë se rrugët janë shumë të ngushta, janë parashikuar disa pika hidrantësh në rast të zjarri. Absolutisht. Ajo është ideale sepse kam përshtypjen që në stina të tilla siç është stina e gushtë, stina e zjarreve, është edhe stina më e rrezikshme dhe kur mendoj që një shumë lagje prej ndërtimeve informale që janë zhvilluar, s'është menduar fare ku do kaloj ambulancë, ku do kaloj zjarfiksja, kjo më duket ideale. Fakti që kemi hidrant dhe që nuk kemi nevojë që zjarfiksja të kthehet në Tiranë të mbushet, por ka mundësi për akses në ujë, shton sigurinë. Edhe mbi gjitha do shtohet vlera pronës, një pronë e cila është me grop septike, pa ndriçim, pa kanalizim dhe pa hyrje për zjarfiksje dhe për ambulancë, është një pronë që s'ka asnjë vlerë. Një pronë që i ka të gjithë këto elemente është një pronë që shumë fishohet vlera. Këtu kemi pas një komunitet jashtëzakonisht bashkëpunues, do t'i falenderoj gjithë qytetarët. Unë e kuptoj menjëherë sa zbres në një vend nëse qytetarët e pranojnë investimin ose kanë filluar një rezistencë. Fakti që qytetarët kanë kuptuar këtu që dhe një zhvendosje e vogël avllie bëhet për t'i dhënë atyre siguri, për të shtuar një brez trotuari që garanton një dalje të sigurt nga shtëpia, një hyrje të sigurt në shtëpi.
fakti që kanë kuptuar këtë do të thotë që mentaliteti i kryeqytetit ka mbrit para se të mbrijë investimi i kryeqytetit. Tani që kemi dy edhe një mentalitet kryeqytetas, po dhe një investim të denjë për Tiranën, jam i sigurt që do ecim faqe bardhë. Vetëm merak që kam, vetëm breng që kam është të shfrytëzojmë maksimalisht të kohë që njerëzit janë me pushime. Momentin që ne i japim gaz, se me mjetet të rënda, kur fillojnë vinë makinat, pastaj bëhet shumë e vështirë për tu shkëmbyer dhe për të punuar qetë. Ndaj, i japim pak gaz tani shtator gusht, të sigurojmë që kur fillojnë njerëzit kthehen, shkojnë fëmijët në shkolla, pjesa më e madhe të ketë mbaruar. Pastaj kjo pjesa e mobilimit urban, siç janë sinjalistika, siç janë hidrantët, kjo mund të bëhet edhe më vonë, po të paktën kemi mbaruar gërmimet e mëdha, edhe dalim njëherë mirë nga mesjeta, dim në shekullin modern edhe për zonën e Treshit, edhe një zonë që na ka mbështetë jashtëmasa dhe që nuk ka nevojë me prit zgjedhjet e ardhshme, po me majt premtimin që tani. Edhe njerëzit këtu kanë kuptuar, kanë qenë deri dje mish për top, kontingjent vetëm për të ardhur për të xhiru gomat e për të hedhë molotov dhe për të bërë zjarr. Ky komunitet ka kuptuar që nuk bën mish për top për askënd. Na kanë dhënë besimin, pikërisht se besojnë në këtë mentalitet ri, edhe në këtë frymë të re. Kështu që shumë mirënjohë komunitetit, faleminderit për durimin edhe me krah leta të gjithë grupit që do e kaloj verën këtu. Faleminderit, shëndet. O shok, faleminderit. Shëndet.